Një ngjarje pazakontësh evidentuar në aksin Kukës Kalimash në rrugën e Kombit. Një kamion i madh transportonte birra gjatë kalimit në një kthesë të fortë në afërsi të Kolçit, por paksa nuk është përmbysur dhe e mira shishe që ndodheshin në të kanë rënë në tokë. Një pjesë e madhe e tyre janë thyer. Është dashur ndërhyrja e firmës mirëmbajtëse të rrugës së Kombit për të mundësuar hapjen e aksit për lëvizje në autostradë. Sasia e shisheve të thyera bashkë me arkën është aq e madhe saqë rruga vijon ende të pastrohet. Për fat të mirë, nga aksidenti nuk ka pasur pasoja në njerëz, vetëm dëme materiale. Sipas policisë së Kukësit, e cila më rriti në vendngjarje, ndaj drejtuesit të kamionit është marrë masa administrative.